Në Big Brother VIP u zhvillua loja e sekreteve, ku banorët duhet të gjenin sekretet e njëri tjetrit dhe kush gjen më shumë sekrete do të shpallet lider. Pas i kanë rrëfyer sekretet e tyre në dhomën e rrëfimit, Sara i ka treguar sekretin e saj Bardhi duke i treguar se ka humbur një fëmijë. Disa nga banorët kanë aluduar se mund të jetë ajo, ndërta edhe partneri i saj Bardhi. Tani afër kam humbur një fëmijë, se di askush përveç atij dhe mamit. Kam humbur fëmijën dhe kjo ka qenë pika që u bëra kjo Sara patak. Por nuk mbaron me kaq, duket se Sara ende nuk ka gjetur forcën për t'i treguar Bardhit se kalon një lidhje pe zull jashtë. Ndryshe nga Bardhi që zgjodhi ta tregonte një detaj kaq të rëndësishëm. Të premten Sara në një bisedë me Riolun ka treguar se nuk ka patur një ndarje definitive me boksierin e njohur Jurgen Ultetaj. Madje lidhur me këtë deklarat pati komente edhe nga prezantuesi Ledion Liço dhe opinionisti Arber Hajdari.